që kanë bërë jetët sociale në Kosovë, së përmi me fullë në shtatë në Suedi, e kanë bërë jetët sanë, po së jam atje, edhe nuk mi analizu platformat sociale të kejqës njëve tjera, po të na njërë të sukseshme kanë arritë mi shpërfaq edhe mi identifiku budalenjet anë kanë teritoreve shqiptare, e që besa edhe ata që nuk janë me vend banim në Kosovë, po që jetojnë botën e jashtme, e posa që rrështë këta, nuk e di që është një farë gravitacioni që për i ngrejë, edhe për i thotë fol, dhe kërë për vol, dhe që ke vol, shkojnë në materialin e parë, blerën Varaleu, Kurti, i ka komë të matë mëdhaja se të Blinkenit. O, ti e këti lumi, Allah, me qka ja mate, o, Blinkenit, ti më thonë, ka shku të Blinkenit, ja ka mate, ka thonë, ko gja, ka arë të Kurti, ue, që ka që Kurti, për te, a merën, zëtë i madhe, se fatë mishtë dhe për këta, diqka patë, diqka, i pra për të Allah kije tjetër, pse më redjallë smerësh me biznes shumë, thojnë që i mirë, ty të letë zushtë të ty, be kom fillu me pas dilemat e veta, hajtë berën, e zmi këtë vitë. Ke që kja, një varë qike, respekt për atë qiken, qërë, që të sajnë janë tipike, dhe më thonë, ka ndodhën të kalumen, i qesin dy armeq, puthën me njën i tjetërin, oh, me i po, e qita që të farë foto, e ka morë rriqin matë modhin, pe që kom qitën në Facebook sajnë, 200.000 rriq ka pos. Edhe reagimi kësë kër i këtëne muslimanve ose katolikve, kër ja ushon Jezusin ose profetin Muhammed, dhe me lujten, më shkryshin privat, a ka mundësi me hjek, dhe isha pësa për duke që me gumë për puthëna, dhe me ken ka bin në trans, se nuk më ishin me po, ju që rëjshin syt, dhe me a është e mundshme, që dikush për e ban një qësi blasfemije, ja këshëshin buzë dhe me mësë rasështë, o ka puthë, e pa dalë më rodit në shqiptartë. Po së reto kjo, nuk janë ka puthën, mo taku për takohen, dhe më thonë, u mësën të ju taku, pa kërkën falje, pa nëj, si më thonë, asë nuk ne kanë kompenzu domet e luftës, asë nuk i kanë këthy pensionet, asë nuk i kina gjithë pa gjithërit, asë u këshin hutin, kur gjotë dhe ishtash, dhe më thonë, tonën kanë më shku, që dhe i ke vëqicja për i ke Isa Mustafës, ka pasonë e Isa Zdia, shka i tha, vjenë, tha si Belalala e Albin Kurti, hotra, aty e në Bruxelles, që të foto shitet për ndryshë, nëse të një me vleti kush, 3 metra e gjysë. A vlejnë, amore, dhja me lojna, e lojmë që tu, 3 e gjysë në pelhur që tu, sa hërtë janinë emisionit, edhe i thama ti djali që erda i vetë vendusi që më hini me plakaten ditari Serbis, mi dhonë që këqërë që tu. Nuk e lam, erda dhe këtë hera i djali, edhe ti këmë dhonë, thash, hupi këtu i të betë qenëre, se s'ma ke marë ti mu ditarin, juroj puthit kanëshme, a është që kja frenqkes, a sështë frenqkes? Një me salojt puthjeve kemi. Shumë interesant, ko njerë si i njohin puthit, na kejtë si nonën si grunë, me kejtë puthmi njëjtë që ashtu, tho nonë së e me frenqkes. O, këqërë ma të umën. Prokurisë speciale, qërë, nuk mund është me më konë avokati mirë kërë pasit ka bëmë. Prokurisë speciale të Republikës e Kosovës. Sot me datë 16-2 në media, kam dëgjuar deklaratën e deputeta Akea Bazi, në rëndrët e tjera ka qenë deklaruar se konë njëri lidhëm atës e dhjetë qartë. A, gjuar qipë, restin pisë, qështë të gjuar qipë të nejë? Gjuar qipë, restin pisë, qipë, restin pisë, restin pisë. Ti dhona ma një kanë optë furna, ti a s***ëptë, bërë ma pipë qëto. Kush ka dhjetë qartë, kush ka hytë e frigoriferi? Ku kanë, gabim, qenë? Monstrat e Astrid e Harit. Demons. Monstrat anglisht është demons. Lugati, gogulli. Pra, ku kanë qenë lugatat e Astrid e Harit. Dhe se egë, egzistojnë. Dhe këtë kjo lagojnë njështë. Tash, kështë a thonë, hajde këto gabime, dhe më thonë, banale, dreshkrimore. Po, monstrë dhe monstrë, si më thonë, dhe kalli. Dhe më thonë nuk për 10 monstra me monster. Edhe, tash kësha thonë që e ka po gabim, ose, si më thonë, taj po, i shkon të ngrën. Nëse si shkon në dhe qëtu.
Po ashtu zoti Abazi ka deklaruar se ka bërë hëllumtime rreth zhdukjes së monstrave të Astrid Deharit në Imele. Qysh mundi më thonë keni profesionalizëm kusanin bazik? Dhe më thonë që 7 vjetë të umorë me si të sanë. Që kjo nuk ju ka mjetë në kry. Që 7 vjetë nga të umorë me monstra. E që 7 vjetë nuk e keni mësu në fjollë. E me pritë mi u besu që e keni mirë, dhe me thonë, forenzikën e i dini, kitë të sanë e tjera, po që të diçka nga ka morë zuti gujën, nuk po dina me dalu monstrën për i monstras, krytë me na nuk. A, është e mundshme që kjo? Dhe me thonë, kur i e shumë i dobë dikun, mrena profesionit, dhe me thonë, nuk është kjo fizikë kuantike. Nuk era të i folë që të për, që për dijone, për, që më thonë, për atë teleskopin web. Ska kjo lidhje me zgjerimin në universit. Është pjesë përbërse e avokaturës, e drejtësisë, e rastit në fjallë, edhe dikush mund të thonë, a, për full, avokatë, va, në gane, apenin, që sa mirë për full. Qysh për full, qysh të për full, a? Për qysh të nona jeme, me thonë, mosër dhe mundës, i thamë, s'pëtje marrë. Jo, për s'kom shkullën e, s'ko lidhje. A ke ngu lajme që 25 vjetë, që 30? Që 30 vjetë nëse ke ngu lajme, që të sanë e dushmi ditë. E le ma të përzi që aty sanë. Si më thonë, automekanik, valla se di që a bësh pumpa. Kësë më. Unë është tru zoti kurti ndaj presionit. Së më thonë shantajë. Okay, jo, unë mendoj që... A unë është tru zoti kurti... Shpërblim ke një sartë full mefi. Ka një kafe javë qesë më më ka dzu për arbrakisht që o mefi në televizor. Ja, ja. Asë... Unë mendoj që zoti kurti punën për të mirën e vendit edhe nuk i... Këta më dhe jështë aty prezirës, qaj, për më përqen shumë, mirë në vendit. Ja, ja, ja. Unë mendej që zëti kurti punon për të mirën e vendit edhe nuk i... Po, të shumë mas, një politikanës me sënë Kosovë që s'punon për të mirën e vendit. Po, më lenë, kur të bëjsh pytjen... Po, besa ma prezizje. Po, gjithë se se nuk i kemë një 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 Unë mendej që zëti kurti do të bëj më të mirën të mundshme për Republikën e Kosovës. Edhe unë mendej që zëti kurti e ka treguar disa herë që plani franko-gjerman është platformë mirë për nisjen e bisedimit. Domethënë, keni intervjuë të gatë të Fidoni Nguva, e pas edhe një pjesë, Mefi që aty falë këtë i ke, që ku i në pozitë, full gjithë shka e bënë gjithë shka të i ke, po tash në pozitë aty, tash unë e vishë një dilemi, kështë isha promë në qëtësia absolute, këtë kështë shku më rrath, isha, a ka fullerat, ani me, me nënë qështu se, ma shumë me nëjë që ka fullerat, se e ka të njëtë në aftësi, kur hupë kurti, veç e ba një farë pa uzë, një vjeqarë dhe këthejtë e levdën, edhe dikant tjetër qështu, po, e po ta një status, ky ma qënë madhën, si më dhënë, të shkonë glau ki pa shkollë, të shkonë si Mefi. Dhe më dhënë, hisë që glau këtë fakultetin, full qështu, se body language e kanë njëjtën, glau ki ka jashtë zakonisht influencë të njerës të vetëvendusjes, me full një farë fjallurit tron, ka pak me nuancat Prishtinës, po tron, apë dimë shtu një farë dialekti tron, edhe ka pak ironik edhe sarkastik edhe sene, ama glau ku dhe i dikunë në menoj që dhe i rrinë mirë, sepse edhe ka një bazë teorike që e mështetë që ato, Mefit. Ma shumë dhe mbelqen që kjo, se ta mandel Albini në plan, veç kërë janë njës, o, do të rëplumë. Heja, kena dhe një tjetër përveç që soj, ata në protesta dje? Qërëve që kjo? Ha, për gani, që po këshyrë? Dialogu me Serbinë të mos bëhet. Vë në alba vishë pak shdo, a ka moshkë që ka ka si paruke një me, a ka flakë që shdo. Po do këtë pak si kërë këtatë muzikës, së farë Beethoven, ja në isen, apo din si vëdhone, ka qitë që të vishë kërë të hekë, është qelë, kejtë bëvakia. Hajtë, vazhdo. Mane i bundën. Mos bën një dialog me Serbinë për Kosovën, se është e jona. Dialogu duhet më bo. Pa dialog nuk ka zhenje. Po mas pari, mas pari. Edhe populli sërbë. Ajtë që më rëmë të dynë, janë. U janë vlasën tonë. Në qëse ne nuk i tajtojmë njëni tjetër. Që jo, am vjetë i maj mirë, nga shtë më vonë sërbë. Ja, lasën i kena. Kosovë, Mitrovica, ka me humë. Qëtëtarë të nderuar, po në mëndiren nga jo shumë
Ai, zëti, molli. Qërë është bërë të rizë i laurë. Për para kanë protestu, të është këtë zënë malica e të femi agonave të nësërruja. Më fetë, qërë këtu decibelat më të nëllë se gjamija atje kur qëtë sava, të ushtyna të dhe. Pajtona tha me këto, këtë të thonë dialogë s'ka veç, ku ka këtë cipë. Ka dialogë, thasë është serbë, jam vlazë një tunë, që është thave kë, a i shoku ma nina. Paka shumë që këke gitari për sëd, i qësa jave. Javën tjetër e kena dialogën, Albini me Vëqicin në Bruxelles, edhe ne kena mi komentu këtë nxarje, kësë me të Allah, mas një, dy, tri dite, tek qirëm, a fi vranën binum që planin Franco-Gjerman me asociacionin mëna. A mo, Mefi ka thonë qatë, qatë pranën në Albini mirë për popull. Mos ga bëni. Albini, kur gjo, qësa mirë për popull, nuk e pranën. Ciao.